Në kohën që sektori i naftës në vendin tonë, ku burojnë miliarda lek fitime, ka qenë targeti akuzave për spekulimit zyrtarëve dhe firmave të ndryshme që kanë grumbulluar sasira të mëdha pasurisë, nga takimi sindikatave mësohet se në këtë fund viti janë rreth 1000 naftëtarë që s'kan marrë pagat e një viti dhe familjet e tyre përballen me vështirësi të mëdha ekonomike. Sindikalistët kërkojnë nga qeveria shqiptare dhe biznesmenët privat që t'u japin rrogat e prapambetura naftëtarëve të Ballqit, ose ndryshe ata do të përballen me protesta greva si ato të minatorëve të Burqizës. Paralajmërimi është bërë nga kreu i Konfederatës Sindikatave Kon Nikollaj gjatë analizës vjetore të sindikatave të industrisë. Ky fund viti po i gjen familje shqiptare, jo siç ato dëshiroshin të ishin, teksa skamja dhe varfëria janë ulur komkush në shumë prej tyre. Sot dua të përfitoj nga rasti të bëj një apel qeverisë Rama të kthejë syt nga naftarët e Ballqit, të cilët kanë 12 paga të prapambetura pa marrë dhe problemet e reja të krijuara rishtazi këto ditë. Konfederata e sindikatave i bën apel ministrit Arben Ametej dhe kryeministit Rama të zgjidhin problemin naftarëve të Ballqit, pasi në të kundërt ata do të përballen me protesta të ngjashme si ato të para 5 viteve në minjerat e Bulqizës. Lidhur me këtë situatë, Nikollaj thekson se pushteti mbron ata që u bën miliarderë me naftën, ndërsa punojnë të gjithë sektori i lënë pa rroga. E frikshme kur mendon llogaritë bankare të atyre që me naftën pasurinë jonë kombëtare u bën miliarder e që gëzojnë mbrojtjen nga pushteti, ndërsa familjet e mira punojnëse të thjesht jetojnë në varfëri ekstreme dhe sot ndoshta nuk kanë lekë dhe për të festuar festat e fundvitit. Kjo panoramë duhet marrë fund një herë për gjithmonë, pasi në të kundërt pasojat do jenë të rënda. Në të njëjtën linjë me Kon Nikollajn, ishte edhe kreu i sindikatës së industrisë Staf Koleci. Drejtuesit sindikalist i kërkojnë majorancës dhe opozitës që të gjejë gjuhën e përbashkët edhe për statusin e minatorit.